Mirë, do të lidhemi përsëri me Prishtinën atje ku ndodhet gazetari i ADYSJN-n Idael Gola. Idael, përshëndes, shikoj se ndodhesh pikërisht pranë monumentit New Born, i cili si çdo datë pavarësie ndryshon edhe pamjen e tij, apo jo? Po, jemi tashmë kemi ndryshuar vendin, jemi që vendosu këtu tek New Born, kur njerëzit vetëm kam filluar të mblidhen, ashtu si që edhe ju e potencuat, edhe këtë vit New Born-i ka një pamje kërcisht të re dhe një tem dhe një mesaj që i përcjell botës. Këtë vit tema e monumentit lidhet me lirinë e lëvizjes që të gjithë shtetat si të Kosovar tashmë e gëzojnë në zonën Schengen prej datës 1 janar, quhet 7 qiejt, pasi ka dhe 7 shkronja, në të cilat fillon me shkronjë në kur lind dielli dhe vion kështu një cikël drejt tek perëndimi dhe lindja sërish të diellit, por së cilës shkruajnë është një qytet evropian në siluet që shpreh edhe gëzimin por edhe mundësinë e vizitës së Evropës për të gjithë qytetarët kosovar tashmë me një pasaportë shumë të fuqishme mund të themi, të cilët mund të shëtisin Evropën pasi deri më datë 31 dhjetor të vitit të kaluar kjo nuk ka qenë e mundur. Ndërkohë ashtu siç tha dhe kryetari i Parlamentit të Kosovës Glauk Konjuca, Ideal, se sot është jo vetëm një ditë feste, por dhe një ditë reflektimeve dhe mirënjohjeve, ka pasur në fakt edhe homazhe dhe nderime gjatë ditës sot me pra pikrisht përpara asaj të fundit që ka qenë edhe nderimi në monumentin heroinat. Po, është vërtet, agenda shtetërore për shënimin e kësaj dite është duke vijuar, të tre liderët shtetëror, presidenti Osmani, kryekuvendari Konjuca dhe kryeministri Kurti, sapo ishin shumë pranë këtij vendi ku gjendemi edhe ne për të bërë homazhe dhe nderime tek parku Herinat, tek memoriali këtu, që shënon simbolikën dhe nderon të gjitha ato gra dhe burra, të cilët janë dënuar seksualisht gjatë luftës së fundit, e që Kosova llogaritet të ketë rreth 20.000, praktikisht ata kanë bërë monument tek monumenti i personave të pagjetur që gjendet në një shesh tjetër këtu në Prishtinë, duke vijuar tek varri ish presidentit Ibrahim Rugova dhe tek varri ish veprimtarit Adem Demaci, pastaj kanë qenë edhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Aktualisht ata janë tek memoriali ku nderohen policët e rënë në krye të detyrës. Ju e dini që vetëm pak muaj më parë kishim rreshtërin policor Afrim Bunjaku, polici i fundit, cili ka rënë në krye të detyrës duke mbrojtur integritetin dhe sovranitetin e Republikës së Kosovës në veri të vendit në atë që njihet si akti terrorist i Banskës. Më pastaj do të ketë edhe një ndërim të fundit për të gjithë fëmijët e vrarë gjatë luftës së fundit, e tre liderët do të bëjnë ndërime dhe homazhe. Ndërsa në ora 12:00 është paraqitur të një seanca solemne e kuvendit të Kosovës. Kjo është aktualisht agenda. Ndërkohë, përposa urimit për pavarësi, Ideal, nga personalitetet ndërkombëtare ka edhe mesazhe të shumta. E fundit ishte e sekretarit të shtetit Blinken, i cili pas presidentit Biden i kërkoi Kosovës zbatimin e të gjitha marrëveshjeve me Serbinë. Po, mëngjesin e sotëm erdhi edhe urimi nga sekretari Blinken, i cili vetëm pak ditë më parë ishte edhe në Tiranë. Sërish është kërkuar dhe një italë të themi kërkesë mbetet vijon të respektohen të gjitha marrëveshjet arritura në kuadër të dialogut me Serbinë. Sigurisht ndër kërkesat kryesore është themelimi i asociacionit të komunave serbe, e cila Kosova deri më tani nuk ka lëvizur në drejtim pozitiv drejt themelimit, pavarësisht se kryeministri Kurti ka shprehur gatishmërinë për të pranuar një draft statut në atë që njihet si propozimi evropian. Zakonisht të gjitha kërkesat kryesisht kanë të bëjnë edhe me këtë, pavarësisht se flitet në përgjithësi për respektimin e marrëveshjeve të Brukselit. Mbetet për të parë se çfarë do të prodhojë e ardhmja. Megjithatë, të gjitha kërkesat, sikur se ajo e Blinken, kryesisht lidhen me respektimin e kësaj themelimit pra të asociacionit të komunave me shumicë serbe.
Ju tha se seansa solemne do të zhvillohet rreth orës 12 pranë Parlamentit të Kosovës. Pyetja ime është, a ka personalitete të larta ndërkombëtare që marrin pjesë, qoftë edhe ato amerikane, pasi të paktën sipas partive opozitare ky është përvjetori i parë që e gjen Kosovën pas një vizit nga delegacionet amerikane? Jo, nuk kemi ndonjë figurë të lartë të politikës amerikane apo evropiane të ftuar në kuvendin e Kosovës. Megjithatë do të jenë ambasadorët të akredituar, të cilët do të marrin pjesë në seancën sot. Pra nuk kemi ndonjë figurë tjetër që mund të theksohet, janë kryesisht ata që janë me misione në Prishtinë, në kuadër të ambasadave apo edhe organizatave të tjera. Kam dhe një pyetje të fundit e ideal, nëse ke ndonjë informacion, duket se ka një fluks të lartë të shqiptarëve të Kosovës në orët e parë të mëngjesit që janë zhvendosur tashmë drejt Shqipërisë, drejt Durrësit apo Tiranës për të festuar pra pikërisht ditën e pavarësisë në anën tjetër të kufirit. Është vërtet edhe kjo që po thuani, ndoshta duke shfrytzuar që këtë kjo fundjavë është pak më zgjatur për të gjithë kosovarët, duke qenë se hëna do të jetë ditë pushimi, këtu vjen të jetë ai rregulli që festë kur festa bie në fundjavë, atëherë ditë pushimi është vendoset të hënën. Mirë po, ajo çfarë ne kemi asur në sheshet e Prishtinës, ndoshta operatori Nisimeri mund të marrë këtu nga ku jemi nga Newborni, kemi arritur të takojmë edhe shumë shtetas shqiptar. Pra kanë ardhur nga Shqipëria për të festuar pavarësinë e Kosovës, që është vërtet një simbolike e mirë. Kemi takuar që kishin ardhur nga Shkodra, kemi pasur një çift edhe nga Vlora, pra ka pasur njerëz të cilët po kalojnë këtë ditë. Fatmirësisht edhe moti këtu në Prishtinë është i mirë dhe të jep mundësinë që të festojnë. Besoj që me kalimin e orëve do të ketë edhe më shumë gjallëri sheshet e Prishtinës, ndërsa në orët e pasdites pastaj do të kenë mundësi, është organizuar edhe një koncert ku të kenë mundësi ndoshta edhe të argëtohen. Mirë, ideal, Gola, të falenderoj për raportimin.